kontakte me Adnan Merovcin për krahet nga Ujë Rrugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medika. Në emër të nënave shqiptare, në emër të Zotit, në emër të rinisë kosovare, në emër të gjithë popullit mërmorit e barë Kosovës, në emër të nënave shqiptare të cilat i dhanë viktimat, të gjaku i tyne, nesra inshallah dhe të na bën dritë popullit shqiptar, jam gjendje të ashtri dorën e pajtimit edhe të kohë për hajën. Faleminderit, Zot më mirë, Zoti Kushtin që do kam më faleminderit. Shumë rënas Zoti. Auch in der südlichsten Provinz des ehemaligen Jugoslawien wächst der Hass zwischen den Volksgruppen. Die Albaner fordern eine von Belgrad unabhängige neutrale Republik. Die Serben wollen davon nichts wissen. Für sie ist das Kosovo die Wiege der serbischen Kultur. Im vergangenen Mai standen die Albaner Schlange. Ungeachtet der Drohungen aus Belgrad wählten sie ein lokales Parlament und den Schriftsteller Ibrahim Rugova zum Präsidenten. Eine Provokation in den Augen serbischer Politiker. Sie verurteilen die Wahl als verfassungswidrig. Dieser Film wurde mit versteckter Kamera aufgenommen. Wie auch in 11 weiteren Fällen beschlagnahmte die serbische Polizei die Wahlurnen und verhaftete die Vorsitzenden der Wahlkommissionen. Die Albaner leisteten keinen bewaffneten Widerstand. Die meisten treten auch heute noch für eine Politik mit friedlichen Mitteln ein. Der Konflikt im Pulverfass des Balkans im Kosovo schwelt seit vielen Jahren. Immer wieder forderte die albanische Bevölkerung eine eigenständige Republik. Immer wieder antwortete Belgrad mit brutaler Gewalt und die Provinz gleichgeschaltet. Terror, Verhaftungswellen und Repression bestimmen seit 1981 den Alltag in der serbischen Provinz. Vor einigen Wochen stellte die serbische Polizei im Dorf Leschan einen Albaner, der bei der Organisation der Wahlen im Mai mitgeholfen hatte. Es kam zu einem Schusswechsel. Mas pri krismave kem dëgju një rafal automat. Unë dy krizmat e para të pajirit, edhe unë automatik. 2 herë ka kërcit revolja, mëna 20-30 sekunda pauzë, atër ka kërcit edhe automatiku. E ka nëzirë revolën, edhe e ka gjujt, e ka vro njonin për letë, edhe tjetrin e ka plagos. Po, për fat keq, ka mjetë edhe vetë në vjehur.
E pas të mos qërën e nënës kaj. Po thua? Hala po. Inshallah. A si një po moti ju, a? Jo, unë prej se u dhejtë. Qa po flet? Sefte për pushini së. Pas deklaratës kushtetuese më 2 korrik në 1990, kushtetutës së Kaçanikut më 7 shtator në 1990 dhe referendumit për pavarësinë e Kosovës prej 26 deri në 30 shtator në 1991, ma 24 maj 1992 në tërë Kosovën organizuan zgjedhjet shumë partijake, parlamentare dhe presidenciale për herë të parë në Kosovë. Ishte kjo një punë me mund deri në këtë ditë. Në organizimin e zgjedhjeve u angazhuan shumë njerëz. Qendra komunikuese ishte në ndërtesën e vogël të shoqatës shkrimtarëve të Kosovës, aty ku edhe kryetari i atëhershëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova, po e zhvillonte aktivitetin politik. Autori i emisionit Fakte kryesisht merrej me logjistikën, me tekst të veçantë në ditën e zgjedhjeve, sidomos për votimin që do ta bënte kryetari Ibrahim Rugova, në qendrën e votimit në Lakrisht të Prishtinës, aty ku ai banonte. Më 24 maj 1992 kishim marrë të gjitha masat që votimi i kryetarit të bëhej pa probleme. U mobilizuam dhe në përcjellit të kryetarit angazhuam shumë njerëz me disa vetura. Në vend votim arritëm rreth orës 10, ku kishte shumë njerëz, gazetarë, votues dhe simpatizantë. Gazetarët e pa numërt, vendas dhe të huaj kishin vërshuar lagjen Lakrisht, ku do të votonte Ibrahim Rugova. Ishte kjo një ditë shumë e rëndësishme, sepse po organizoheshin zgjedhjet e para demokratike në historinë e Kosovës. Pas votimit gjatë kthimit ku banonte Rugova, disa metra para se të hyjmë në ndërtesën e Lakrishtës, një kavanoz disa kilogramshe na u hodh nga katet e sipërme të ndërtesës ku po banonin serbët. Fati deshti që kavanoza nuk qëlloj kryetarin ose dike nga ne, përndryshe do të ishte fatale. Ishte ky një tentim atentati ndaj kryetarit Ibrahim Rugova. Zgjedhjet u monitoruan nga 8 grupe vëzhguesish nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet evropiane. Për ta përcjellur procesin zgjedhor në Kosovë ishte edhe senatori i njohur flaman nga Belgjika, zoti Willy Kuipers, i cili shoqërohej me zonjën Nikol, profesor Zekeria Canën e shumë të tjerë. Qeveria sërbe i shpalli këto zgjedhje të paligjshme dhe caktoi një numër të madh policësh për të bërë presion dhe për të prishur procesin zgjedhor. Megjithatë, në votim kanë marrë pjesë 89.32% e votuesve dhe mbi 99% e tyre kanë votuar për president Dr. Ibrahim Rugovën. Zgjedhjet si ndëshan s'kanë mujtë më bëhë kërkon veç në Kosovë, e di sa hi. I kemë bajtë zgjedhjet në gjami, qeta, me flamurë, me komisione, me krej. Leshani ndodhet 12 kilometra në jug të qytetit të Pejës, në rrugën automobilistike Pejë-Prishtinë. Fshati kufizohet në lindje me lumin Lumbard, i cili ndan luginën e Leshanit me luginën e Baranit. Në jug të fshatit Klicin, në perëndim me fshatin Sferk dhe në veri me fshatin Glaviqic. Leshani shquhet edhe me faktin se në vitet e shekullit 19 është ndërtuar kulla e Haxhizekës, ndër organizatorët e lidhjes së Prizrenit dhe degës saj në Pejë. Leshani është katon bajegi si në zonë. Për zonin ja ka rritë Haxhizeka. Fshati Leshan veçohet si fitues i atributit Fshati i Paqes nga organizata ndërkombëtare In Love Humanity Mission. Ndodhemi në fshatin Leshan të Pejës me një pretekst për shënimin e ditës së zgjedhjeve të para demokratike në Kosovë me 24 maj 1992. Në këtë fshat, përpos tjerash, veçantia e tij është se ky fshat është i zgjedhur nga një organizatë
In Love Humanity Mission ndërkombëtare dhe i shpallur si vend i paqes. Pra, fshati Leshan, komuna Pej në Kosovë është vend i paqes, cili fakt e ka bo këtë fshat jetë i njohur në botë. Dhe ky atribut që tjetë vend i paqes është konform krejt përcaktimit popullit shqiptar me hecejakën e tij në një rrugë paqësore e udhëhequr nga djetari Ibrahim Rugova dhe në fund e kunurzuar me plumat dhe luftën e personifikuar me Adem Jasharin dhe Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Kjo është madhështia që në përgjithësi komplementimi i politikës paqësore të Ibrahim Rugovës dhe luftës që ai nuk e mohoi kur, por në fakt ishte iniciator prej vitit 1991 tutje deri në ditën e sotme që ne po e gëzojmë këtë pavarësi të veçantë. Dhe ana tjetër, një falënderim për bashkëfshatarët e herojit Tahir Berishat, cilët në këtë mikpritje që më bon të ndihem mirë dhe të realizojmë bashkarisht një emision që aq shumë e ka për nevojë rinia, sidomos e jona, e cila ka nevojë për të vërtetën. Dhe e vërteta është se fshati Leshan shquhet për veprimtari, për intelektual të mëdhej, për luftar, për trimat. Dhe në vendin ku jem këtu, bashkë para meje këtu në të majtë ndodhet xhamia e fshatit në cilin u mbajtën zgjedhjet parlamentare dhe në të djathtë ndodhet kulla e Haxhizekës, një patriotit dhe veprimtarit të madh për çështje shqiptare. Në vitin 1990 me formimin e LDK-s në bashkësinë tonë lokale të fshatit Leshan, unë u zgjodha kryetare degës, kurse Tahiri u angazhua në forumin e rinor. Unë nuk desha të pranoja këtë detyrë sepse isha shumë e angazhuar shumë vite më parë në strukturat e lëvizjes për Republikën e Kosovës, por me këmbgulsinë e bashkëvendasve atëherë e pranova këtë detyrë. Fshati Leshan ka votuar mu në këtë xhami këtu, ku janë vendosur këshillet e vetëvotimit dhe vetëvotimet për zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale të vitit 1992. Po atje ta bura, e një si jeni, halë mirë, si jeni, po mirë. Në bashkëbisedim jemi me nënkryetarin e këshillit të vetëvotimit në këtë vend këtu, i cili do të na rrëfej për mbarvajtjen, për ecurinë në përgjithësi të asaj dite të zgjedhjeve. Zgjedhjet janë bërë shumë të rregullta, pasovike, gjithë fshati, para për jashtim, ka marrë pjesë. Grupi punus, punë shumë organizuar, me fletë votime, me rujtjen e votave, me gjitha çka ka pas nevojë fshati. Neve nuk ka duk si darësëm ajo ditë, se për herë të parë votonim për një president shqiptar dhe sidomos ana jonë Dogagjini e di ke fort mirë se kush është Ibrahim Rugova, se ja dishim historinë e tij prej fëminie dhe ku me morë me pas një si personaliteti, për të cilën edhe e ka dëshmu vetën dhe diqysh ka qenë njeri që vetëm janë shtu syrin dikujna e ka bo për veti, s'ka dit me kundërshtu. Prandaj, menzi kemi prit dhe si që kemi prit, ashtu edhe na ka shkuar ditë shumë mirë. Kemi votu, pa dro, pa të lashe, dhe me thonë si është mas mirë i ka shku. Nuk kanë enë ato ekspedita serbe, disa herë, po nuk na kanë trashkat. U krynë zgjedhjet, shkun, u numërun, i përcjellëm, vullneti ka qenë shumë i madh. Fati na ka punu se edhe fshati ka qenë shumë homogen, shumë i lidhën me zveti, sa kem pas vëzvesen kërkujna që mund na bën diçka, ndoshta edhe ajo ka ndikuar shumë. Veç kemi kaluar që është më mirë. Zgjedhjet në Leshan kanë shkuar në mënyrë më të rregulltshme, jo vetëm si persona s'mund që atë që kanë asnjë një, por ka qenë si madh, si vogël të gjithë komplet angazhuar. Arsyeja ka qenë vetëm që mos nxinet as të nivot nga atë regjimi kësaj. Përndryshe kanë zgjedhjet që mbajt në fshat ditën, i të fshati ka qenë ton kohën derisa ka votuar dhe zgjedhësi i fundit. Ndërsa Tahiri ka qenë ton kohën vazhdim, duke bërë edhe foto,
me aparatin e tina që ka pasur dhe shtu edhe pak si pasion. Roli i Tahirit ishte thelbësor. Ai mbledhte flet votimet e plotësuara dhe i vendosë në vendet e sigurta, ndërsa sillte të reja për votuesit. Në fund votat u numëruan dhe përmes një tiriu të besueshëm nga Glaviqica u dërguan në qendrën e grumbullimit në Pej. Zgjedhjet e vitit 92 ishin veprimi më i guximshëm, më i fortë, më i qëndrueshëm, më gjithëpërfshirës me njëherë pas referendumit vitit 1991. Kur janë kryer zgjedhjet, qytetarët sigurisht e dinë që ato zgjedhje janë mbajtur në shtëpia në vende të ndryshme të para, që kanë qenë pamvarura, Republikën dhe Demokratike Republikën e Kosovës, ka ndodhur ngjarja e Leshanit. Më të dytën një kanë zgjedhjet e para. Dillën janë bërë zgjedhjet, të martën vdallën 3-15 natës, o vrau, të dyrë të borrit. Unë veç kur kom një mes televizionit. Ditën kur më ka vrau vllau, natën e parë që kom bërë pa shku, në Leshan e kom bërë të abnoni. Shikues të nderuar, kësaj radhe do ta trajtojmë një ngjarje rrallë të ndodhur një ditë pas zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale. Më saktë, më 26 maj 1992 në fshatin Leshan afër Pejës. Kjo ngjarje historike e zgjedhjeve të para demokratike në Kosovë, të mbajtura më 24 maj 1992, nuk shpëtoi pa gjakun e derdhur të një të riu shqiptar, i cili para se të vritej vrau një milic serbo-malazez dhe plagosi një tjetër. Tish pas kon mu bashkanxhit me këta, më luftu ta marrë me shok që ka pasije, e jo me 2 plumë. Si djalë, kon djalë shumë i hishën, o kon edhe djalë besnik, zonës o kon i mirë, ka pas një karakter fort. Masi e krym shkollën e mesme, me Tahir na shkum e u regjistrum shkollën e lartë Farizaj. Po nuk mujte me vazhdu për shkak se na dytë emigrum. Ai në Gjermani, unë në Zvicër, edhe më tha Jakub, unë du më kthy, tha në Kosovë. Tahir nuk është koha për më kthy, tha unë në Gjermani mo ju, tha unë më mirë i vdeku në Kosovë se sa i gjallë në Gjermani. Jakub tha, çka po të thamë, tha vish edhe një sen du me ta thonë. Shka dhe me më thonë të ja? Tha unë këtë betonë, tha. Bomba parë e jam e kom e konë prizma e parë në Kosovë, kom e konë bomba jam edhe dije që unë e kom e konë qajnjeri. I gjallë me shpirt, nuk i dorëzoj votat dhe po shkeli një polit sërb në oborën e xhamis, do t'ja qindisi ballin. Tahirit ishte shembull i një djalit të ri të përcaktuar për liri, pavarësi dhe demokraci në Kosovës. Si njeri trim i patrembur, djal i pamposhtur me zemër sa mali. Tahiri gjithmonë edhe në shkollë kur ka shku, po edhe në qytet, edhe në fshat, kada që ka vojt, ai konë gjithmonë jam ato. Tahiri si person ka qenë shumë i afërt, shumë i butë, shumë i njerëzishëm, shumë i afërt me njerëz, i dashur. Në anën tjetër, me amikun apo jashtëzakonisht i plot. Pas mesnatës më 26 maj 1992, gjatë kthimit, kur veç ishin numëruar votat në xhaminë e fshatit Leshan, policia Tahirin e kishte fiksuar duke e përcjell dhe kishte vendosur ta likuidonte, sepse edhe më parë kishte pasur një konflikt armatosur me ta. Duke mos dashur t'i nënshtrohej urdhrat të tyre, kur Tahiri ndalohet në këtë prit, në vend të dhënjes së letër njoftimit, ai ja qindis një plumb në ballë milicit sërb afër shtëpisë dhe e lën të vdekur dhe plagos të dytin. Në këtë betejë ai bie heroikisht. Edhe kësaj radhe rodhi gjaku i shqiptarit, i cili ishte hero i zgjedhjeve të para demokratike të organizuara nga shqiptarët e Kosovës. Ndodhemi në oborrin e Odës së zotit Mustafa Haradinaj. Dita e zgjedhjeve kaloi për mrekulli. Të nesërmën, me 25 në mramje, Mustafa me të gjithë shokët dhe bashkëpunëtorët e vet erdhën këtu në një aheng në një ndaj për ta festuar këtë festë të madhe, sepse mbaruan suksesshëm zgjedhjet në tërë Kosovën. Dhe kush më tepër se këta kishte arsye për tu le të themi arktu ose për ta shënuar një gëzim të madh që e kishin arritën shqiptarët në përgjithësi për herë të parë në histori në zgjedhjet e para demokratike, presidenciale dhe parlamentare, nga të cilat
doli presidenti dhe udhëheci politik dhe dietari Ibrahim Rugova dhe ai kuvend i cili në vazhdimsi e kryti punën e vet në kushte dhe rrethana që ne tash i dim. Placa Mustafa, ç'a mbon mend për asaj natë këtu? Pasi që i krym zgjedhjet, siç u rreheva më parë, vendosëm vullnetarisht me bojë neje për hir të atij momenti që e kalu mirë, pa incidente, pa të lashe, na u bo qefi për cilin ishim organizuar me kryat votim, edhe jemi artë organizuar. E kemi bo atë natë një neje në këtë vend këtu. Ka me nxjerë si që ashtu ka ora 3 mas gjys natë, Tahirit muj me qujt hero, për mu pushka e dytë e shqiptarëve pas Avni Rustemit ka qenë e Tahir Berish. Ati ju kanë dëgju pushka e parë në kohë kur jenë bo zgjedhjet. Ju kishte tek mu qu me shku të shpija dhe u qu në durën të gjithë të një rrugës ai gjurë me armë, një 2-3 herë, ja merë një shok i veti aty, nuk e le me qitë mos e kem pas stacionin policior shumë afër. Prej droje mos po qohën aty po tane po i nxonë kun rrugës ati shka, ma nej, unë aty nuk di. Jakub, a mundesh më na shpjegu prej momentit kur i nda nga kulla e Mustafës edhe rrugës si ka ndodhur deri në ngjarjen që dihet? Po sigurisht. Pra mbas i mbarum ndajen këtu të Mustafa, vazhdom me shku se cilin shpinë e vetë. Kur dolem në rrugë kryesore, kalum dikon 100 metra 200, edhe unë isha mes Ljerit Tahirit edhe Ljerit Demës tash. Po. Nuk kom ditë veç kur kom një krismen. Unë isha në mes dyve. I thash, çka bone Tahir kështu? Tha, shumë tha bindi vetën të lumë, tha, për të shigën e tha. Tre të lumë a i qkep? 3. Thash, ama mua të rëvole. Tha, jo, tha, daj, tha se, më thirë ke daj. Tha, nuk kam, tha, veç edhe 2 lumë vën ta. Tha, shmirë dhe i ki 2, thash veç, le ma mu që du. Shka bozo, kur kalum të rrugë, ashtë që dëshim na me shku për shpija tona, ja dhash Demës. Thash, Dem, thash, e kur shkoj shti me i shpitonë, thash, e pja Tahir. Njeriu i fundit i cili mbeti me Tahir Berishën dhe u ballafaqua me 2 polic sërb në prit, zoti Ramadan Ademaj shprehet. Aty kemi ngronë, kemi pi, deri ka ora 2. Pas orës 2 kemi dalë. Kur kemi dalë në barë, Tahir e ka nxjerrë revolin edhe ka qitë për pjetë. Duke mendu që stacioni i Klicinës ishte shumë afër, që do në njekin për mrapën, edhe ja kem dhënë Altin për me prunë shpek, që të largohet nga vendin ngjarjes. Kur kemi ardhur të shtëpia Demës, ai ka qenë prit të dyrë. Tahiri ka thonë ma jep farme. Dema tha jo, nesër, ta vi ose vjen e merë. Tha, kjo është arma jeme, të lutëm ma jep. Kemi ecë prej shtëpisë Demës edhe një 20-30 metra. Atër kemi metë veç unë edhe Tahiri, se e kem pas njëjtën rrugë me ba. Kur me ardhë të jesheja, e kem pa policin me ftyrë prej livadit. Aty edhe në kanë vërtit në nalënu edhe që një duhet të pjetë. I këmë thonë, i kem duhet të pjetë edhe jemi të nalën. Jo në ardhë, njënim ka ra mu në gjëks, edhe jem rëgju, Tahiri se ka lanë më atho. Policin edhe ka gjujtë ka. Njëjtën kohë jenë ratë 2. Po edhe njëni shoni plagosë. Edhe Tahiri më ka thonë, ti, deri sa ti ngulejnë ata me zjarë, ti duhet t'ikësh, se e ki gronë edhe 2 fëmijë. Ata ka nevojë për ti. Masi që në ranë tokë, unë e kom fillu me i. Aparatin e Tahirit e kom pas në dorë. Edhe kom gjujtë para pëzlamit atë një. Deri sa e minja të rrugë, më ka gjujtë qa i plagosën, ne? Tahiri ka me të dekon kjo, unë jem shu, jem strehu mal Tahiri. Më tutje,
Dëshmitarët e ndajes më 25 dhe 26 maj 1992 shprehen. Shpend, ti je njeriu i parë që je ndesh mas ndëgjimit të këtyne krismave të Tahiri, Dani veç kish vazhdu matutje, a mundesh me na përshku ngjarjen që ka ke pa edhe vendin për afërsisht? Për afërsisht që ta kejnë që të dukun më konë ta 6 metra, diferenç në një arë me ka një pesisin, edhe i kemi pa Tahirin shtrim, edhe policin shtrim, kemi shku se familja Tahiri, i kemi Tahir, i thash që të ka ndorë, ata që i ka të. Edhe na sa jemi dalë që tu, i nalë për nënat me forca tjera, në ato që jemi largu për i planet të Sadis. Shpend, kur je ardhë dhe je ndesh me ngjarjen dhe me trupin e Tahirit, çka ke pa? Si ka qenë? Ai kom i shtrim, i shyrëm, i vdekun. Kemi ardhë unë bashkë me Gani Krasniqin. Kur kemi ardhë, jemi afru nga dale, e kemi gjetë dhe shpenin tut. Tahiri ka qenë buz rrugë ofër kanalit aty, buz rrugë. Ndërsa polici serb ka qenë vit bardhë, i plagosti ka ikë, në nga sekunda, ai si ka bërë ekzekutimin ai ka ikë. Ka marrë armën edhe ti, vramrit, kalashin edhe ka ikë ai. Ato se kem taku, kur një se kem taku. Une fill jem kontentu me qyra është Tahiri gjalla ja. Jem afru, e kom pas që i Tahiri nuk s'ka shenja jete, nuk kem tentu me lëviz as kur gjajsh. Kryetar, sonte pas mesnate, duke u kthyer në shtëpi, një i ri shqiptar ka vërar dhe ka plagosur një tjetër polit sërb të Leshanit, të Pejës, i thash kryetarit Rugova. A ka dëme në shqiptar, më tha ai. Ka rënë edhe ai vetë, quhet Tahir Berisha, i thash. Lajmëroje Këshillin për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe LDK-n e Pejës, le të kenë kujdes, fol me profesor Ymer Muhaxherin dhe pyete si është puna, më thot kryetari. Po, kryetar, profesor Zekeria Cana, Zenun Qelaj, profesor Agani dhe disa tjerë veç janë nisur për Leshan. Në mesin e tyre ishte nisur edhe senatori nga Belgjika, zoti Willy Kuipers, i cili kishte ardhur për t'i vëzhguar zgjedhjet, i thash. Adnan, ky qenë ka heroi zgjedhjeve tona, po çfarë moshe është, çka ka nga familja, më pyeti. Është në moshën 23 vjeçare, një familje patriotike dhe hal në sy e të gjitha regjimeve serbo-malazeze. Babai i tij, Lush Berisha, ka qenë një patriot djathtist dhe i burgosur për shumë vite nga regjimi serb. Tahiri është vllau i Ganimetës, bashkëshortës së Enver Mustafës, që punon këtu tek ne, i thash. Kryetari uli kokën dhe si me ofsham më tha, shihni mos të psojnë të tjerët nga familja e fshatit, le të kenë kujdes. C'est comme vous qui est calme. Mais en tout cas, faleminderit. Bon courage. Oui, certainement. Et bon courage. Bonne santé. Ditën e mirë unë harova edhe është ndoshta më mirë të folim shqip. Ne të kemi kështu. Dëshmive që tash arritën nga fshati. Leshan ku ka ndodhur ngjarja për të cilën kemi dëgjuar. Po japim versionin e parë. Rreth orës 3:30 të mëngjesit, duke shkuar në shtëpi Tahir Lush Berisha, 23 vjeç, Ramadan Sadik Ademaj, 25 vjeç, pasi i kishin numëruar votat. Rezultatet, do të kanë qenë nuk i rezultatet e votimit. Në rrugë sipër një patrull e policisë qëllon ta. Në këtë rast vritet Tahir Lush Berisha, 23 vjeçar. Ande nuk ka informacione se si është vrarë milicioneri dhe një milicioner tjetër si është plagosur. Duke shkuar në Leshan, delegacioni i Degës Lidhjes Demokratike nga Peja është marrë sekretari i Degës Lidhjes Demokratike të Pejës, Nimon Ali Musa. Polizisten verhaftet und misshandelt. Nach dem Zusammenstoß in Leshan kam es wiederholt zu Verhaftungen und Misshandlungen.
Diese Verletzungen stammen von Gewehrschlägen, von Knüppelhieben und Fußtritten. Die Polizisten drohten unentwegt, uns zu töten. Sie sagten, für jeden ermordeten Polizisten würden sie 100 Albaner umbringen. Tahir Berisha, 23 Jahre alt, Lehrer und Familienvater, wurde von einer Kugel tödlich getroffen. Sein Verbrechen, er war Wahlhelfer. Auch ein serbischer Polizist wurde erschossen. Er wurde mit Ehrengeleit zu Grabe getragen, von einem orthodoxen Priester eingesegnet. Seine 5 Brüder werden unter den Ersten sein, die zu den Waffen greifen, wenn der Konflikt im Kosovo offen ausbricht. Aty kur kemi hy, ishin lodh policia që kishin rah, do të qatë shumë kishin rah njerëzit, sa ma nuk kanë qëndruar në këmbë. Krejt muret edhe dyshemeja kanë qenë gjak. Aty konsiderohet se në rahun 1400 veta për 2 ditë. Osuđujemo i incident koji se desio pred 2 dana u selu Lešane i to je došlo odmah posle izbora. Nemamo tačnih informacija kako je došlo do toga, ali čovjek je ubijen pored svoje kuće. Znači, samo prisustvo te policije i represije moguće je izazvati dalje i takve i slične incidente koje imamo skoro svakog dana na Kosovu. Ja vam se zahvaljujem na politiku. May not be at war, but a form of quiet ethnic cleansing has already begun. All these men have been arrested in the last 6 months. Most of them were beaten in custody. Ramadan Hajradiri is typical. He shows his friends the picture taken by human rights activists. Drejt Leshanit ishin nisur edhe zyrtarët e LDK-s së PE-s, zotin Nimon Ali Musa, Musa Rexhaj, përfaqësuesja e Këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit nga PE-ja, zonja Vera Kolgjeraj dhe zoti Shaep Hyseni nga partia fshatare Dega në PE, kryetari i Partisë Republikane zoti Reshat Nurboja, zoti Yahya Luka e të tjerë. Me qindra shqiptar dhe kalimtar rastit ishin rrahur brutalisht nga policia sërbe. Spitalet e okupuara nga sërbët në PE kishin refuzuar të japnin ndihmë plagosurve nga brutaliteti i egër i milicisë sërbe. Keq e kishin pësuar veprimtarët e LDK-s, zoti Nimon Ali Musa dhe zoti Musa Rexhaj. Nga brutaliteti i qindra policëve sërb në stacionin e Kliçinës, kur senatori flaman nga Belgjika, zoti Vili Kuipers, kishte pa trupin e Nimonit dhe Musës të nxjerrë, ju kishte thënë: ju jeni shumë të organizuar dhe nga sot po u auroj pavarësinë e Kosovës. Më herët ishin arrestuar edhe dërguar në këto stacione e tërë familja e Tahir Berishës në krye me zojën e shtëpisë nënën Shkurt, e cila kur i kishte parë duke i maltretuar brutalisht Nimonin e Musën, ju kishte thënë: po më dhimbseni ju, se djali im e ka kryer punën e vetë. Kur policia kishte rrahur keq Maxhunin, vllaun e Tahirit, nëna Shkurti i kishte thënë policëve sërbë: myt në krejt, nëse nuk bëhet si Tahiri. Merreni me mend, kur një nën e djalit të vrarë, ku ende gjaku ishte i
Nxehtë me çfarë force ju jep kurajo të tjerëve. Kjo ndodh vetëm tek nënat tona shqiptare. Kështu që natë kemi shkuar profesor Nimon Ali Musa, Musa Regja, une, Reshat Nurboja edhe Modja Vera Kolgjera, që ka qenë një vajzë shumë e re atëherë që s'ka dita shko tuta shko aty. Se jemi shku në Kletsin, për kanë ke votut. Se është për kjo dihet më reborë për kanë kanë votu. Për Ibrahim Rugovën. Limonit, tha, dhone, në kanë shtinë Kordan. Limon Ali Musa në Kordan ka pësu kesë. Unë ka pak këta dhe mbrojt të të mene s'ka mujtë. Tu ajem të bom spicë. S'ka vanu ndërko, e kanë pru një plakë. Shkurta, në qëndresë e kom gjitë emnin, ndërko para dere, që leje sapim gjitën mu. Ka që tërëqë. Edhe për balë, në qëndresë. Në shkurtë. Që djallin që vdis tash, ma gjurë. Djalli ri, djalli e sajnë, ty e re policia në sysoj sa mësh. Sa mësh në reshën nënat e ke, rene mytni nëse së mbanë si ta e vërshë. Fjallë shumë dhaja. Kejtë që ato dhimë, mi pushoj ke fjalla nënës Sendris. Senatori Belk ka ardhë aty, kur në ka pa mu Limonin ndërkohë e sharë, edhe ja ka njësë me kajtë. Veli Kuperës ja ka njësë me kajtë. Edhe në ka thonë, urime pavarësia Kosovës. Fillimisht, në zyre janë taku të gjithë kryetarët e partive të asaj kohë të degës në pejtë. Kryetari partisë LDK-s, do të një profesori Mermal Qeri, partisë statare të asaj kohë, profesor Syl Dreshaj, kryetari partisë parlamentare të asaj kohë të Mqeku, sa mune kujtojë konë Mustafa, Reshat Nurboja, Mustafa Smajli, Angelina Krasniqi, profesor Nimon Ali Musaj, Musa Regja, unë edhe disa të tjerë. Në fund të ati takimit, është vendosur që një grup për 5 vete të shkojmë me njëherë në vend të ngjarjes, tek familja Tahiri. Natë e dytën, kur janë bajtë zgjedhjet, kom qenë në Pej, edhe ata po më thirrin diku, deri në ora 2 ishim në mramje një për zgjedhjet shkuën mirë te profesor Mark Krasniqi. Se tu boshim per pasere dhe një grup intelektuale shka qenë Adem Bari, unë Safra Donici, Riza Luka, unë edhe disa miqë prej Prishtinës, Don Mariani prej Kishës në Glaviqis, edhe festum. Në ora 2 po kthena në shtëpi, në ora 5 po më thirrën telefon prej Leshanit, thonë, kështu në shatë ka ndodhë, qka ka ndodhë, the, e kanë ra Tahirin, the, ti Tahirin e një, the, po, qka ka, na kanë rrethu, sërbë, s'po di ma pro, pështon dikush gjallë. Unë e thiri në ora 5:30, se nuk qelen, i thomë, se nuk kështu ka ndodhë. Nëse mundesh me dërgu dikon prej këshillit, ti apo dikush me ardhë, që të shiqojmë se çka me po. Zenuni vjen në atë kohë ka qenë Vili Kypers, ata i ndalin Leshan si edhe tjerë, edhe i burgosin, regjen e maltretojnë, edhe tjerë të u trajtun të une, atë ditë, dhe me thonë tash, kush ka shku në për Prishtinë, dhe kush ka prej Prishtinës Pej, ke trajtu prej policisë sërbe. Ky numër ka qenë diku afër 700 që janë trajtu tek unë në ambulan, për arsye se asnjëri prej tyre nuk shkonte në spital. Të nesërmën, në Pej ka ardhur një delegacion nga Prishtina me njerëz më eminent të Kosovës për ta shikuar rastin, me që rast jemi grumbulluar në shoqatën për kthimin e shqiptarëve në zyrën, edhe kemi shku në Leshan, kemi shku në familje. Tërkohën kemi qenë të përcjellur, pas bisedave nodën e Tahirit, nuk kishim ndonjë mundësi më të madhe për me ndihmu, vendosëm në një pjesë më kthy në Pej, ndërsa pjesa tjetër më kthy për Prishtinë. Sa më kujtohet, tim pa të thirë, Recep qështë kemi vësafir jashtëzakonshëm, vjen për qita, a mund është ti me pru derin Prishtinë. Në ora 9:30, mramje, Zekria Sana thet po shkojna me këqy qa ka ndodhë. Ypi Pikerit, une, Vilke Persi, edhe Nikoli, edhe Zekria Sana, edhe shkojna me këqy qa ka ndodhë.
kolegët e punës të shkollës fillore Azem Galica për Tahirin shprehen. Ai vinte çdo ditë, zhvillon të procesën edukativ arsimor në mënyrën më të mirë të mundshme. Për një kohë aq të shkurtër, sa ka punu Tahiri në atë shkollë, ka rrit me përfitu zamrat, jo vetëm të kolegëve në Zemzë, por edhe të gjithë asaj treve prindve për rreth. Familjarët e ngushtë të Tahirit rikujtojnë ngjarjen e asaj kohe. Të zgjedhjet në amnon, kemi shku kemi kurto, 24 maj. Desët natë të uqu Tahiri, u shku më dhonë mësim shkollë Grëbënitë. Dite hone. Ka dhonë mësim para dite, mas dite, po dalë Gjershan. Edhe dojmë i ka thirë këtë Mustaf Haradini. Edhe ju në shku, kanë hongë darë, mas të edhe, mas gjysë natës. Ka rrethi sa bajt. Ka këthy, gruja nona i ka një 3 kërësime. Ju më qua dhe une, nona, tha, du më shku, tha, një dhe dojtë të ti delë shkirti, ma gjenë. Kusë në bon ja 20 minuta në rrëthun policia. Tani ju nërë policia, ushtëria, ju nërë me 3 tenka. Një tek të dyrt, një tek në hinë kënina, hinë apar, një tek në kodër, ma e bagajtë. Edhe më kanë thonë mu kuar Tahiri. Edhe më kanë qëtë qa që në kanë pre, në kanë thonë kë s'ka ymë për një 3-4 ditë. Ate që unë e kom dëgju dhe sot që e përjetova me rastin e gjirimeve që po i vojnë për këtë dokumentar për zgjedhjet dhe Tahir Berishën, bashkëfshatarët këtu ishin shumë miradashës dhe ishin kujtes shumë pozitive për krejt rastin edhe për familjen. Dhe pash që bashkëfshatarët e Leshanit janë shumë të lojal për ngjarjen që ka ndodhur dhe dyqysh unik edhe ndihen krenar në përgjithësi. Këto qysh e përjeton edhe këtë fakt familja ju? Të më krenar të jam, nane, më të rrë pare, krenar, po, më njësat i nare. Mu halosit, ma lykin. Halom, ku dalë që aty nga barë, më doke qërë vjenë. Vllau është edhe i shpallën heroj, edhe i njohtën për i presidentit Kosovës. Po, jem knaqën, një fali me dërëjo presidentës, në të nëtësi, në shkoj kemi marrë me valën, nga linetin, këtë me darë në atë, po jem knaqën. Kur ndodhja e natë, një konë gjumë, unë në shkurt ma gjumë s'ki jenë të në fëmijë. Kemi dhe gjumë pri krisma, altia e revolja e Tahirit. Mas pri krismave, kem dhe gjumë një rafal automat për policie. Jom qu, ta Skander qu, diçka ndodhi, jem hinë dhomët në të shkurt, kom këqyrë, o Tahirit, për një herë o qu në në shkurt, kur o qu, tha, e mine tha Tahiri sa. Po këqyrë ishtë rati ti ishtru. O qu ma gjuni, to krisma tha jenë Tahiri. Ta se janë gjofta prismat e revolës. Ta djali jem kamet, ma vran Tahiri. Ta shjo brejsha Allah ka dalë, se për tash pëqyrit. Ta ma gjuni tha, po dalë, shpatit për pjetën malë. Ta shjo vlau jem jo, se ka ti kisht vrasin. Ta se krejt shpatje zesht, i rëthum. Me ushtri, me polici zet, ta shi pava gjithë. Ta sh nuk ban me ikë se vrasin. Shtu ma mirë që tu me vlata. Ata të një hinë mrenë, e i morën djemë. E qitën për jashtë, e kishin pa marrë me gjenërata, ne i kanë hinë herë. E pruna bartu e re, e i shtrenë për tokë i rehen gjithë. Djemë tu i re, i kanë marrë, i kanë qitë jashtë. I morën i shtimë, me pra to makina, i morën i qumë. Atër metëm në këto, të mërzitun, fëmija, u të të shimë shamë, u të shimë edhe në dyja, edhe gratë, erdhen, gruja një smërat Hagjerja, edhe ajo mërzitëm shumë djemët në i morën. Për njëherë si i qunë këta, kanë arë bashkëfshatarët. Jëmë falenderuese shumë për ta, falenderej shumë, se me një fjallë në kanë majtë gjallë. Mua në shkurt, në kanë pa shumë,
Edhe me kanë rrej parasyve, momenti edhe më i zdarshëm për mu kanë, kur erdha në më morën në shkurt. Meta me 3 faqë. Populli veshin vazhdimisht. Nuk e di, a ushtrishin bari, a ka rreshin, si ikshin policia, ata për njëherë ka pleshin abortur. Me na pa që shi kem punë, që shi jemi, a ka ndodhë diçka maran në këta tjerë djemë. Veç momente shumë të përona e në konë familje tonë. Se kemi përjetu njërim kemi jetu. Në shkur të kanë me lërtu shumë, djemë, dhe njën jëmë shkuj kom qusë minë të prind të mi, baran, kur marrë me në gjesë, u fovën e kishin pas prunë. Kur hinja atje që pisha, motër nga një metë, ish pasartë i babushit, veç të merë konë e mërzije madhe. E qështu na kemi shumë me folë. Në atë ko, lufta nisi familje Berisha. Dora Tahir Berishës, shkrepi mënyrën më trimërore e mënyrën më burrnore, sëd pranona me Tahirën, krejt çka kemi përjetu për ta, halal e qoftë. Si mas folë në dhonave që kanë folë, u konë një Ramadan Krasniqi, si mas fjallëve të tina. Ka thonë a e ta ja kanë lypë policia letër njeftimin. A i ka thonë pret në veç pak. Edhe për njerë ta kanë zirë revolin edhe 2 pluma i ka posë. Njonin e ka vra, tjetën e ka plagus. Jem taku 2 javë para se me vra. Edhe i thotë motrës vetët unë në qofë se thëtë vritna, thëtë ka me marrë vesh një Kosovë, se ka punu në arsim, atëhere vullnetarë e ka pas artin, edhe ka punu në shkollë, në Grobënic, familje e tyne ka qenë gjithmonë e ndjekun, edhe politikisht, ka pas babën burgosën politik, edhe vetë. Në vazhdim, le t'i përcjellim dëshmit e njerëzve që me sy veshë trup e përjetuan këtë odisejad në lugun e Leshanit. Na kemi një dikun ka 7-8 në mëngjes, edhe kemi ardhë, jemi shkudej dikun atje forcat vlatë policore kanë pas, do të fshatit, kanë shkudej ma nga të kanë përpara, do e tu i kanë vej, dikun ka 19 ditës, i shkolarë marë Krasniqi, edhe këta marrin markin edhe ndodhë në shpjetami e një aty, edhe kemi bisedu aty qysh e s'ka e qysh më rujtë, s'ka më bënë fjallë të markit, qysh më usilë, pa ka shumë fshatit ashim këtë qëfar gjenjo ka qenë. Janë konë shumë, janë konë, o një ki konë një mushën blatë. E kisha misin mëratë, kapën, ati më shoshin ma fatë. E rënë qashtu, një milicë për më vetë mu, sa, a ki fëmi? Thash po, sa i ki, thash i kom 5. Sa, mos s'ki me posë. Kur ma ka bo mos s'ki me posë, ma ka prej menja, që për do me mbo. Në qatë moment që asojde, e prunë në shkurt. Edhe për i thërë milici, këqyre djallin. A i përbole kisha një dere cilëne, 2 gishtat në zetë, e kënena tha, këqyre tha, se për herë fundit tha, se në tha dojë me mytë, tha se këtha i getë Tahirit. Ajo tha, mos i gafë Tahirit, mos kofta djallë jam. E një asi i shkaut asi milici, për ja bënë aty në qërë, tha, një plom njeri kjo, me pakon nona tonë, tha këshin qitë vlak në tokë. Edhe kjo thës më jetë asë një fjallit. Për mua konë një ndjenë që më ka jepë
edhe ma shumë forcë me bo për këtë vend. E në dalë që të e në të bu, kem këshirë më shku të ta, pos kem pas mundësi, atër e në sjellë që sajtë, se e konë blinda në bërë Tahirit. Mas një kohë kem dalë prapë, po hek blinda për aty, kem tentu më shku në shpe, ko e në dalë në asfalt, se o konë bloku edhe udha, po udha o në shu të nëshe. Atër kem tentu unë e Tahiri edhe një 2-3 tjerë më shku të shpia tyne. Kër në dalë në rrugë kryesore, ishin konë policia aty, kërën trop në rrugë, në kanë nalë, në kanë legjitimu, 1-2-3 në kanë shuën, tjerë i kanë rreh, kuja mërkemenja e rreh, ke qashtu e në kanë këthy. Nestrit, përshtarë senatori, me Zekria Canën, si e ndalë në asfalt, për e herë i kanë nalë, e i kanë marrë me veti. Kër më shku të dyrët të Tahirberisht, në dyrët të bërë të kemë pa nënë në Tahirberisht në shkurt, pra me të pas, me Osmajlin. A ish afru të marrë me të mirë njëshka, ne nuk i kemë pa policin fare. 2 minuta mas ne më ajman që në ardhë shkolla e Azembet e Grabanic, kanë qenë 3 profesora, 1 profesoresh, edhe taksist një kështë pas me veti. Ka kanë bije, nuk e dim kërkush, të njëherë në kanë bloku neve dhe ata në kanë në për tukë. Ama as is në kanë vëmë gjatë puna, komë në krye, në kanë marrë letë, në kanë ty në rreth, në farforme, nuk e kishim dertin tonë, po të në shkurë të në shike, edhe ne në kanë marrë për aty, në kanë që stacion policisë, në kanë marrë në ty që këtë në rreth, ka një, në kanë rreth rrëq, e ma e mendë dhe një shumë më rëndësi që është që ne burrave, profesor Njimoni, Musa Regja, edhe une, në ka fësue shkurt qëndresa, e në shkurt edhe qëndresa Vera Kolgjera. Kur këto 2 femna bëshin balë, me përbalu të në aty në torturave, të në aty në ofendimeve, të në aty në maltretimeve, atë në u duhke. Kër shishim do në shkurt me djallë dram, edhe në thekit qëndroni bitë e mi, se së kam dhim me djalli, për një kam dhim në ju që ka po hekni. E më e mënë, kur në kanë qitë edhe për jashta, me në vjetë për kënd kemi votua. Dikush ato, por krahasime me palën tjetër nuk bëjshim kërkush. Kemë thonë, e kemë brejmë rëgohën edhe krypuna. Unë në ditë, e më që më shumë punë. E dita që ura Tahiri, kërë ndalë aty, me gjamaat në kom të pritë. Me gjamaat që, dhe valla, në kanë thonë më shku me marë Tahiri në mërgë, po vjen e kërë për vjetë, ja që zdohen e nali, jemi i kërë, me gjamaat, kërë shku në spital, në qunë drejtën në mërgë, e kemi marë, e kemi qitë, atje durin nga burën në derë, spitalet to, më së mërzeti se e ka pagu vetën, e kemi shti në kërë, jemi njësë të poshtë, në shanë kemi shti mëna. Unë isha nëllë pak ma të epër edhe të maltretimet të mëdha që u bonë atë ditë shumë të mëdha. Do me cek një rast i fshatit Rësuj, erdhen unë e punoja qëtu një shqitore në Leshan, shqitore të shtetit të agrometois, edhe ata Rësuja ishin në ardhë, edhe ta shka u këthyn, po unë një këmë një 20 vetë, po. Policia i pau ata u fotën dugojë të une. Kur i ka pa policia që në fotën dugojë të une, ata drejtët të une, po. Gjysën i kalova për derë depos të magazinës, i kalova për tjetërnon, gjysën mi nëzunë të dalë. Ata që i nëzunë të dalë, i rrehen sa mojten. Këta që i kalun për derë depos, anej, këta kalun. Toni, qatë fate po ata adhone, me 16 qershor murën mu 4 orë ma shumë në polici, jo një njërë ishë për 10 vetë. S'po mujë me thonë se kanë re, krejt, popullin e kanë re, gjithë kanë e kanë re. Kanë bankratu shumë njerëz, po na kemë pas fatin që kemi pas gjithë shka, kemi kalu njerëz, kemi pas gjithë shka. Në zyren tonë, Shoqatës për Kthim Partisë Republikane, ka arë Femia Gani nga Lidhja Demokratike, Zekria Cana, Pajazit Nushi dhe Ymer Jaka nga Këshilli për Drejta dhe Lirive të Njerëzit, ka qenë Ymer Muhaxheri edhe plot të tjerë. Du me da dhe të qka me ju. Mas kësaj, unë më taku në atë kohë ka pa ardhën pej minerë ka ardhë profesorin Ndjeri Zekria Cana,
Belli Kiparës, po më duket ai belgu, një përkthys Pajazit Nushi, Hymer Jaka, edhe kur unë e kom tregu, Belli Kiparësit nuk më ka besu, fillimisht që ata mund kanë maltetun këtë mënyrën që i kom thonë një konë nga që me përdonu në rrugë kryesore të që lidh Pejen me Klinën e Prishtinën, ma ndej ka ka kërku falje. Tahir Berisha në ratë parë ka rrjedh nga një familje patriotike që ka qenë e nënume dhe respektume jo vetëm në lugun e Leshanit, por edhe më gjërë. Për mu djallë ma një nuk ka pas, e kom pas dëshishë dhe si në shpjetë, si të një. Tahir është për kurbat, qërë me këshu Kosovë. Në ashtë të bë pakon Kosovë, që më konë javë për punë, edhe kësha vdekë. Për sot, vetëm Tahir është bë kurbat për me ishu në për Kosovë. Jo vetëm anë, po e gjithë familja Krenobi, edhe gjithë fshati besoj, edhe gjithë Kosova Krenovat në po. Ka qenë i vendosur, ka qenë djalë i ri, me tipare ta mund burnore, me tipare trashëgimisë shqiptare, që fjallin e ka pas fjallë. Mund të them që kjo ishte pushka e parë për ato vite, kur ishte kriju një bindje që një farforme ishim thojza të strukur nga ajo dhunë apartheid i forcave serbe, por këtu pushka Tahirit të tregoj që kjo to ka zot. Për varimin e Tahir Berishës dhe kushtet e parashtruara të regjimit serbo-malazez, dëshmitarët thojnë. Njojta rrugë që shkon pe i Prishtinë është ajo. Ata vorrim, e na vorrim, që ka mujnë me bo. Na e kemi pasë, po vjen Zekria Cana, e jemi hime, ta, ajtë do gëjnë në mu ka përgjegjë kështu. Si ja kom nisë me folë me ta. Mu ka përgjegjë, ta nuk o djalli jo, o djalli i krejtë Kosovës, ta kemi na punë me ta. Ta ditë na kohën e orrimit, nuk më ishim i quhë ta me maru letat për vërrim. Që aty tani o marrë vendimi me shku mi shtyp letat. Edhe falen aty tani edhe për pulshot ku thoma për mu vërros. Vetëm morë ki tha, mos mu vërros një dit me ata. Tha se ata janë, që dita janë shumë tash për atë. Me 27-in, unë ju më shku të Mizaramush, se unë kushrej tafre djemë aty në dhomë tyne aty 27-in në mëngjes. Kanë arë për i policie, kanë thonë më ardhë dhe i nëllët. U që Mizaramush edhe me metalin e kam daj me dajen met, edhe në shku bashka atje në polici, kanë thonë më ardhë me marë kufomen, vetëm i keni me 3 pushte. Mësë më shkru plakata, mësë më qitë lejmërimi si kurë vërrimi, mësë me lejmëru ata mësë me bo vetëm familja ngusht, edhe mësë me i lidzu kur gjonë Tahirit aty, edhe këta nuk kanë pranu. Me 2 kushtet kanë pranu, i kanë thonë me të parën nuk i lidzojmë për gjonë, edhe lejmërimi nuk qesim. Por tretën thotë së mujmë, thotë se halki vinë, na së mujmë minalë, vinë fusha, vinë nuk mujmë minalë. Nëse dalin ta, së mujmë më bo, këthajen në rrugë, i kanë këthuj për së ditë hade, kanë thonë hajtë shko nërne. Vesë s'keni mi bon që të kushte. Në këshillë për varrim ka qenë, Jaja Luka, Mustafa Smali, Angelina Krasniqi, Syll, Dresha. Kretin konë, ajo pjesë në atë konë, në kanë paton të vetë shujtë alternativa pjesë, gjithë një konë dhe Pikshili, Drita, Krasniqi, Sigurt dhe profesori Meri. Që konë tashe ditën e vërrimit, kërë më këtu, sa njëjën e kanë setarë, i kishpallon dikush një kamion atjenal të mëndu që janë policia, aty të hinë së rrinë që vasishe. Ju e dini, anam se keni qenë pjesë edhe njës kryesore dhe më i basushëm i presidentit të Rogova. Ka qenë një varim madhështor, ka qenë krejtësisht i blendum prej policisë e gjitha, edhe më shku në përvarime, ka qenë një trimni dhe një gudzim dhe jashtëzakonisht shumë interesant për më shku, po ka qenë edhe obligim moral. Në varimin e Tahirit morën pjesë mira qytetarë nga të gjitha anët të Kosovës. Për shkak të rrethanave të krijuara, nuk isha mundur të përgatis një fjalim në letër,
Megjithatë ndjeva detyrimin të flisnja për një nga bashkëpunëtorët e mi, më të përkushtuar, më të afërt, e mbushur me dhimbje, me zemrim, revolt, e përshkrova Tahirin si djalë të rrallë, si djalë të besës, liridashës, krenar dhe sy pa trembur. Tahiri nuk jetoi gjatë, por jetoi thellë, dhe në atë thellësi la gjurmë të pashlyeshme, la gjurmë që nuk shuhen, një emër që nuk harrohet dhe një shpirt që mbetet si yll. Motra e vetë me heroj, Tahir Berisha, zonja Ganimeti Mustafa, ka përjetuar këtë ngjarje me shumë dignitet duke trashëguar qëndresën e nënës Loke Shkurtës. Ajo në mes tjerash thot: E kisha dhënë jetën për rrugovën. Se di që dhe vllau jam për emën ti e ka dhënë rrugovën, se dhe i ka mujtë me ikë dhe me pështu. E du se më ka vra vllau me bota ti dorë. Daljetar, 6 muaj para se me dekë rrugova e ka ndër. Atë nonën e kem mik të shtëpisë, e kem shok, po unë e kam edhe vllau. Të nderuar musafirë, mirë dita dhe mirë se keni ardhur në këtë manifestim të sotëm kushtuar 4 vjetorit të rënies heroike të dëshmorit Tahir Lush Berisha nga Lishani 5. Para se me filluar me pikat e programit, ju ftojmë që të përkujtojmë martirin Tahir Berisha, si dhe të gjithë martirët tjerë të rënë nga armiku Servoslav, që akoma po bimë për lirinë e pavarësinë e kombit me 1 minutë heshtje. Lavdi! Në emër të Kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, për ndërlidhjen e tillë që ka organizuar këtë manifestim, ngrohtësisht përshëndes të gjithë pranishmit. Në radhë të parë përshëndes të birin e Axhës Tahir Berishës, zotëri Zinun Berishën dhe anëtarët e tij të familjes së ngushtë Berisha që gjenden sot këtu. Fjalën përshëndetje ka kërkuar antari i ngushtë familjes për përshëndetjen e këtij manifestimi, zotëri Zinun Berisha. Mirë dita bashkëdhetarë. Gjithëve ju përshëndes me zemër e me krenari, ju faleminderit. Telegram përshëndet dërguar në faks nga Kosova, gjithsesi nga Mimoza Berisha, me titull "Do të mbetesh i pavdekshëm në zemrat tona, do të lexoj zonë si patriot aktivi". Dhe të ne në Kosovë kanë rënë martir të kombit, një numër i madh të rinj e të reja, ku në mesin e tyre është edhe si patrembur i Tahir Berisha. Aktiviteti këtij të reu i ranë e gjumë shumë shpejt armikut, ku edhe për gjithmonë janë dalej duke i marrur edhe jetën. Ne trupin të varrosëm, por tremrin dhe bojarin tënde nuk i varrosëm, ato për herë të të mbesin tek ne. Prandaj ne o pas atëherë kur nuk do të harrojmë dhe gjithmonë do të mbetesh i gjallë në zemrat tona. Duke u betuar, ta lidhim besën
nderuara familje dëshmorit Tahir Berisha, të nderuar në emër të familjes Berisha ju falenderoj të gjithë për këtë pjesëmarrje. Ju jam shumë mirënjohës dhe i lumtur që sot 30 vjetor në renës së Tahirit, vllaut ton, na keni nderuar pa mas për këtë akademi përkujtimore për heroin ton Tahir Lush Berisha. Unë fotografinë e vllaut të Trogovës kur pikuletës si heki. Unë as të fëmijëve si kum bajt, as të kërkujnë post të dyja i këm. Të dy njerëz i lidhën një dalë që e kanë pas për bashkë. Lavdi. Tahiri dhe shumë të tjerë të rënë për Kosovën nuk kishin më çka të japin më shumë se jetën. Ne të tjerëve na mbetet që ata t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë duke e thënë të vërtetën për ta dhe për të gjitha ngjarjet e asaj kohe. E vërteta e thënë është porosia më e mirë për ata në amshim dhe për gjeneratat e reja të cilve ua kemi borç ta themi të vërtetën, e cila çdo herë ekziston, por jo çdo herë po thuhet dhe po dëshmohet. Lavdi të rënëve për Kosovën, nga lufta e dytë botërore deri tek dëshmorët dhe invalidët e luftës së fundit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Respekt dhe nderim të gjithë veprimtarëve për çështjen e Kosovës, nga Adem Demaçi, Ibrahim Rugova, Anton Qeta, Zekiria Cana e shumë të tjerëve. Linë dhe në trimat e shqiptaris, në ato përrojet dhe lavedis,
nderim dhe nur shpirtit të Lushit, nënës së madhe Shkurtës, vllaut Maxhunit tani të ndjerë, si dhe herojit të votës së lirë të zgjedhjeve të para demokratike dhe ushtarit të Ibrahim Rrugovës, Kolosit Tahir Berisha. Miru pafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Ujë Rrugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medika.